kafshën e Dugaçinit. Në 107.4 MHz për rajonin e Prishtinës. Radio Maria, mesu i Prishtinë në shërbim të rëndë. Qof lëvduar, Jezu Krishti, të dashur dëgjues, ju përshëndes për zemërsisht nga studio Radio Marisë e Kosovës, këtu në Prishtinë, një zëj krishter në shtëpinë tënde. Ju flet Don Shtjefën Dodës, drejtori i programit të Radio Marisë e Kosovës. Jemi në emisionin nga fusha e teologjisë morale. Takimet tona nga kjo fushë kanë për qëllim të kontribuojnë në shëndetin mendor, psikik dhe shpirtëror të qytetarëve të Kosovës, por edhe të dëgjuesve të Radio Marisë së Kosovës anë mban botës. Tema e sotme e ka titullin Perfekcionistët dhe Narcisët. Të mbërthyer në unin ton. Shumë prej pengesave me cilat ballafaqohen njerëzit e kohës son, ndërlidhen me të mbërthyerit e njerëzve në veten e vet. Ekzistojnë shumë dimensione dhe nivele në të cilat një person mbërthehet në vetvete. Si e dallojmë që dikush është në përkëmbur në vetë vete, ashtu të themi. Përgjigja është se ky person e ka të vështirë të hapet ndaj një tije, ndaj tjetrit, ose ndaj një neje, ne ndaj bashkësis, shoqëris. Takimi ynë i sotëm do tjetë që ta shikojmë më nga afër këtë perspektivë, nga unë drejt ti, ose drejt ne. Martin Buber, filozof, pa thënë, njeriu bëhet unë për mes ti. Ne njerëzit kemi nevoj për njerëz, për të tjerët. Kështu zhvillohemi. Nëse kjo nuk ndodhë, atëherë njerëzit fillojnë të kenë pengesa, jo vetëm psikologjike, por edhe shpirtërore. Ka disa emërtime kur dikush është i orientuar kah vetvetja. Një prej tyre është egoizmi. Fjala egoizëm vjen nga latinishtja ego, që do thotë unë. Njerëzit e përdorin këtë, por në përgjithësi jo për të folur për veten, por kur flasin për dikë tjetër, atëherë ai apo ajo është egoist, egoiste, sidomos brenda jetës familjare bashkëshortore. Në psikiatri më mirë përdoret fjala egocentrik për të përshkruar dikë dhe për t'ju shmangur etiketimeve morale kur thuhet ai është egoist, kjo është vlerësim, kjo është gjykim moral. A kur thuhet egocentrik, kjo është më shumë një përpjekje për ta përshkruar dikë. Ta shohim se si funksionon njeriu. Unë mendimet në vazhdim do t'i mbështes plotësisht në ato që i ka paraqitur psikoterapeuti vienez katolik Rafael Bonelli, sepse mendoj që janë shumë të afërta dhe i ndihmojnë edhe njerëzit të thjeshtë që t'i kuptoj disa procese, zhvillime psikologjike, por që gjithmonë janë të ndërlidhura me shpirtin e njerëzit, e në këtë mënyrë ai flet edhe për njeriun që i ka tri nivele.
Për psikoterapeutët është shumë e rëndësi që ato të kihen parasysh. Niveli i par, ai bazik, si pas psikoterapeutit Rafael Bonelli, e quen barku. Unë këtu i kam vizatuar pikrish këto tri nivele, po fillojmë me nivelin e par, barkun. Ky emërtim është metaforik, sepse në fakt gjitha funksionet e njeriut ndodhen në tru. Aty janë të ruajtura. Kur themi bark, nuk ka të bëjmë me tretjen e ushqimit, por dëshirojmë ta përshkruajmë fushën e emocioneve. Niveli i tjetër është ai i kokës. Midis kokës dhe barkut është gjithashtu një nivel tjetër që është që mund ta quajmë zemër. Ky koncept është qendror. Barku është në fakt ajo që themi ndjenja e barkut, emocionet. Edhe psikanalisti Sigmund Freud flet për tri nivele. Ai i përdor disa emërtime tjera, për barkun thot është idi, për unin ose për zemrën thot është ego, për, ndërsa për kokën thot që kemi të bëjmë me super egon apo mbi unin. Idi, gjithsisht barku, ka për princip rritjen, shumëzimin e knaqësis dhe zvoglimin shmangjen e paknaqësis. Kjo është shumë më rëndësi ta kuptojmë këtë princip. Prandaj edhe po e shënojmë. Dhe me thonë, barku dëshiron rritja e knaqësis, dhe shmangja e paknaqësis. Është shumë e rëndësi ta dim që ky nivel i personit ton, i çdo njeriu, e ka këtë princip. Sa ma shumë të rritet knaqësia, dhe sa ma shumë të zvoglohet paknaqësia. Ky nivel nuk njeh moral. Dhe më thënë, sa e përket këti dimenzioni të njerëjut, nuk ka të bëjmë me diçka që është e keqe apo e ligë. Jo, është normale të kesh ndjenja barku, është normale të kesh emocione. Por, gjithmonë është e rëndësishme që ato ndjenja ti vendosim në raport me kokën. Që ato të shqyrtohen, të analizohen. Ndjenjat e barkut e kanë funksionin, dhe më thënë, për ta rritur knaqësin dhe për ta zvogluar, paknaqësin. Dhe më thënë, për ta mbajtur në jetë vetë vetën. Për të mund themi edhe për të mbijetuar. Çka është shmangja e paknaqësis? Në mënyrë klasike mund themi, ajo është frika. Kjo është një ndjenjë e aversionit. Unë largohem prej saj, aversion. Do të thotë, mbaj distancë, mund themi. Frika ka për qëllim për të na mbrojtur. Po të kishte ardhur një luan, për shembull, para nesh, do të ishte mirë që të kemi frikë. Sidomos nëse ai ka uri. Se sa të themi hajt se nuk ka problem, do ta zgjidh unë këtë problem. Kjo është e rrezikshme. Pra, njerëzit që kurrë nuk kanë pasur frikë, mund themi se sipas gjitha gjasave u mungon një dras. Nga ana tjetër kemi njerëz që vazhdimisht kanë frikë. Ka të tilë që nuk guxojnë të kalojnë matan, sepse
mund t'ju bie ndonjë qerami dhe ndonjë tullë mbi krye. Pa dyshim që kjo është e mundur. Mirë po t'jetosh me një frikë tillë, kjo e pengon e t'kur jetën, dukshëm. Jeta është gjithmonë në rrezik. Me fjalë tjera, t'jetosh do të thotë t'jetosh me rreziqe. Frika patologjike do të thotë frikë e sëmurë, është ajo që e paralizon njeriu. E bënd pa aft për t'jetuar. Dhe kjo frikë është e orientuar ka egoja e personit, kjo frikë është egocentrike. Pra, barku është egocentrik. Edhe frika është egocentrike që gjithashtu bën pjesë në këtë nivel. Më thonë, frika bën pjesë në bark. Pacientët që kanë vazhdimisht frikë, psikoterapeutët na bëjnë me dije se këta persona kanë gjithmonë frikë për vetveten. Kështu gruaja që vazhdimisht ka frikë se mos po i vdes burri, shkaktari është se nëse ai vdes, unë do të mbetem e vetme. Pra, ka frikë për veten. Këtë shumë pacient nuk e shohin, edhe pse paraqiten se janë njerëz që tregojnë shumë kujdes, do më thënë bëjnë sakrificat mëdha e kështu me radhë. Pra, prapa një friket madhe fshihet egoja jonë që dëshiron të ruhet. Pra, edhe barku është egocentrik. Principi i barkut është pra rritja e kënaqësisë dhe shmangja e pakënaqësisë. Zvoglimi i pakënaqësisë për shembull kishte me qenë ngritja në mëngjes nga shtrati. Për shumë kënd të qohesh në mëngjes nga shtrati është e pakëndshme. Si e largoj këtë pakënaqësi? Duhet të qëndroj në shtrat. Me fjalë tjera, shmangja e pakënaqësisë fshih një orientim të personit drejt vetvetes, do me thënë, është egocentrike. Rritja shumëzimi i kënaqësisë të niveli i barkut ndërlidhet me seksualitetin, alkoolin, ushqimin e kështu me radhë. Është interesante që psikologjia bashkohore sërish i ka zbulua 7 veset kryesore që ne të krishterët i mësojmë në katekizëm e që fakt që në fakt kanë të bëjnë me çrregullimin e njeriut pikrisht në nivelin e ndjenjave të barkut, kur personi nuk e përdor arsyen, mendjen, dhe fokusohet vetëm për t'i kënaqur ndjenjat e barkut. Le të na kujtohen për shembull një prej veseve kryesore që është gryksia, do thot marr ushqim pa kontrol, pa kokë, pa krye. Është për të çuditur se çka mund të bëjë njeriu me sjelljen e vet, me veprimet e veta, gjestet e veta, por gjitha këto devijime kanë të bëjnë me rritjen e kënaqësisë. Dhe personi kur fokusohet vetëm në këtë dimension, të hash, të pish, alkoolit, kesh raporte intime e kështu me radhë. Çështja nuk është që ato fare mos të bëhen, por me masën e duhur dhe në vendin e duhur. E pra barku nuk arrin ta ketë masën e duhur. Për një gjë të tillë ka nevojë për nivelin tjetër që është koka. Mos harrojmë një gjë. Për çdo emocion, për çdo ndjenjë kemi nevojë për instancën kognitive gjithsesisht përdorimin, korrektivin, mund ta quajmë kështu, korrektivin e kokës. Ka shumë njerëz që sapo të ndjejnë diçka, më njëherë mendojnë se është e vërteta absolute. Ka pas në vitet e 80-ta disa psikoterapeut
jo të mirë, që i kanë këshilluar njerëzit që të bëjnë vetëm atë që kanë djenë në barkë. Njerë e kanë pyet pacientin, çka po ndjen ti te vetja? Atëherë, bëja atë që ndjen, sepse me siguri është ajo e duhura. Sot e dim se kjo vërtet është një budallëk. Thuaja për shembull një pedofili që ta bëj atë çfarë ndjen. Ose një gënjeshtar apo hajduti dinak të vazhdueshëm, ti thuhet vazhdo të bësh atë që ti ndjen. Bëj vetëm atë që ta ka qefi, kjo me siguri është gabim. Dhe dhe thënë, barku në këtë drejtim e ka për qëllim qefin. Korektivi duhet të jetë. Pytja e parë që e bën koka është, a është e arsyshme dhe a është e dobishme. Do me thonë, principi i kokës është, a është e arsyshme dhe a është e dobishme. Do me thonë, principi, funksioni i kokës është që këto gjëra ti shqyrtoj. Kjo pastaj mund t'i sjen në vend të vetë shumë gjëra që njeriu ndjen në bark, apo me bark. Shumë gjëra që barku i ndjen si qef, koka mund t'a konstatoj se nuk janë të dobishme. Ose e kundërta, paska gjëra që janë të pakëndshme, por që janë të dobishme. Me fjalë tjera, të zgjohesh herët në mëngjes, është e dobishme dhe arsyeshme, por nuk është e këndshme. Dimensioni i mendjes kokës i ndihmon njeriut për dallim prej kafshës, që ta bëj dallimin midis afatit të gjatë dhe afatit të shkurtër. Dhe më thënë, koka mendon në afat të gjatë. Mund të themi që dikush që e bën një krim, nuk mendon aty për aty për pasojat afat gjata për shembull të burgimit, do shta me vite të tëra. Pse e bëjmë shpesher, pse i bëjmë gjërat e këqija? Sepse nuk jemi të aftë të mendojmë në afat gjatë, nuk kemi të aftë të mendojmë për pasojat. Shpesher koka përjashtohet te vendimet, edhe personi fokusohet vetëm në ndjenjat e ëndjes që kërkon të plotësohen me njëherë. Këtu kemi të bëjmë me egocentrizmin. Thënë, egocentrizmi ndodhet pikrisht këtu. Por mos harrojmë se jo vetëm barku është egocentrik. Edhe koka mund tjetë egocentrike. Ajo funksionon, funksionon në bazë të principit çka është e arsyeshme dhe çka është e dobishme. Dhe me thënë, akoma nuk kemi ardhë dhe erte a i niveli edhe qka është e mirë, a është diçka e mirë. Prandaj ekziston edhe dimenzioni tjetër, ai i zemrës. Zemra e ka aftësin për të bërë dalimin midis së mirës dhe skeqës. Kuptohet jo në mënyrë objektive, por subjektive. Këtu janë të fshehura vlerat. Thonë, të zemra kemi të bëjmë me vlerat. Dhe dalimi i këti niveli është që zemra orientohet si pas principit për të bërë dalimi i së mirës
dhe e së keqës. Principi pra i zemrës është që ajo ka vlera dhe ajo e bën dalimin midis mirës dhe së keqës. Më thënë gjërat që për të janë të rëndësishme. Se cili prej nesh, brenda vetës, e ka atë regullin e artë, që ka së dëshiron që tjetri ta bëj ty, mos ja bëj asti ati. Pra, unë i trajtoj njerëzit ashtu si që dëshiroj që ata të më trajtojnë mua. Zakonisht psikoterapeutët nuk e kanë mision për t'ju treguar njerëzve se çka është e mirë e çka jo, sepse njerëzit e kanë në zemër këtë. Është interesante që ajo çka dëshmojnë shumë psikoterapeut se po thuaj se të gjithë njerëzit i zbulojnë brenda vetës të njëjtat vlera. Është e mahnitshme. Askush nuk dëshiron të jetë i mashtruar. Askush nuk dëshiron që dikush ta gënjej. Dhe atë çka vet personi nuk e dëshiron ta përjetoj prej të tjerëve, atë parimisht nuk ja dëshiron as ai vet atyre të tjerëve. Sipas Sigmund Freudit, te superegoja e personit, që psikoterapeuti Rafael Bonelli e quan koka, në fakt kemi të bëjmë me normat e liga morale që vinë nga jashtë, kështu ka menduar Freudi. Ky është ai mbi uni, apo superegoja, si pas Freudit, superegoja nuk ka të bëj me të vërtetën. Këtu është një çështje mjaft e rëndësishme që duhet ta shqyrtojmë, sepse më shumë ti personi manipulohet përmes kokës. Në fakt, psikoterapia bazohet pikrisht këtu, në kokë. Zakonisht me pacientit flitet, bisedohet. E kur bisedohet, atëhere përdoret truri, koka. Shumë prej ndjenjave tona të barkut janë të pavedishme. Kjo është arsyeja përse as vetëm nuk e kuptojmë nga njëherë që veprojmë në një mënyrë që e dim që nuk na sjell dobi, ose nuk është duke na bërë mirë. Mirë po, kur fillojmë ti artikulojmë ato, atëherë kemi nevoj ta përdorim kokën. Dhe ky proces, duke ja artikuluar emocionet, atëherë ato bëhen të kapshme, të kuptueshme. Tere janë, si të thuash, nën kontrol. Pastaj njeriu mund të marë vendime. Zemra është instanca që merë vendime. Zemra është qendra e njeriut, këtu fillon njeriu të marë drejtimin. Si pas Sigmund Freudit, njeriu nuk është i lirë, sepse ai është i determinuar, i përcaktuar nga shqisa, do të thot nga ndjenjat e barkut, nga instinkti, por edhe nga jashtë. Si pas Sigmund Freudit, çështja e barkut e idit ka të bëjë me gjene, me trashëgimi. Ndërsa çështja me superegon, këto janë normat morale që vijnë nga jashtë dhe unë i shkreti jam, si të thuash, i determinuar, i detyruar të bëj ato që kam thonë këto dyja. Në psikologjinë moderne përdoren të tjera koncepte, të tjera emërtime. Sot për shembull, për nivelin e barkut flitet gjithashtu për nivelin apo për anën gjenetike, biologjike, për strukturën e njeriut. Pra për njeriun flitet se ai ka një temperament. Kryesisht përmenden katër temperamente. Domethënë, është shumë e rëndësishme ta bëjmë dalimin në mes temperamentit dhe karakterit. Nuk është e njëjta gjë.
Fillesisht përmenden katër temperamente: kolerik, sanguin, flegmatik dhe melankolik. Nëse pra, personi lind me një temperament, si për shembull melankolik, atëherë edhe do të vdes me atë temperament. Kjo nuk ndryshon. Këtë e trashëgojmë. Dhe më thënë, temperamenti ka të bëjë me barkun, ashtu themi, me biologjin, me trashëgimin. Kundër kësaj nuk mund të bëjmë asgjë. Ajo çka mund të bëjmë është çka mund të nxjerrim prej temperamentit dhe kah e orientojmë. Përmes kokës shumë çka rrjedh dhe personi e bën personalitetin e vet. Pra, tu kemi të bëjmë edhe me personalitetin. Tham që temperamentin sot flasin kryesisht psikologët, kur flasmi për temperament, zakonisht e kemi parasysh ato çka e trashëgojmë. Sikur për shembull, ngjyra e syrit e kemi, ajo na është dhuruar dhe këtu nuk mund ta ndryshojmë. Personaliteti arrihet në bazë të ndikimeve të jashtme, familjes, shoqërisë, edukimit, shkollës e kështu me radhë. Dhe në bazë kësaj unë e krijoj një personalitet. Këtu bën pjesë edhe gjuha amtare. Do të thonë që ka ndikuar shumë familja saqë bëhet pjesë e personalitetit tim. Pra përveç se trashëgojmë gjene, gjëra që janë të pandryshueshme, në ne ndikojnë edhe shoqëria, familja, të afërmit, grupet e ndryshme, dhe kështu krijohet personaliteti ynë. Këtu temperamenti është drejtuar duke marrë një formë, por kjo nuk do thotë se ai temperamenti është eliminuar. Do me thonë edhe të personaliteti, temperamenti mbetet, por është e ka marrë një formë duke pas parasysh edhe ndikimet e jashtme. Niveli i tretë është pra karakteri. Këtu kemë bëjmë me karakterin. Këtu është karakteri, do me thënë një terminologi tjetër, terminologi e re, flitet edhe për karakteri. Emmanuel Kanti thotë se karakteri është ajo si njeriu e formon vetë vetën. Është zhgënjyse që prej asaj se si ne sillemi, 40% është nga e trashëguara, 40% është nga personaliteti dhe vetëm 20% është nga karakteri. Dhe më thonë, temperamenti 40% ndikon, 40% ndikon personaliteti, kurse vetëm 20% si pas studimeve e bashkohore. Është në dorën tonë nëse ne këto dimenzione i rrisim apo i zvoglojmë. Kjo varet prej asaj se çka zgjedhim ne dhe çka lejojmë të ndikojë në ne. Çka lexoj unë, me kë shoqërohem, mos harrojmë se ne vazhdimisht jetojmë në një mjedis të rrethuar nga shumë ndikime, dhe ky mjedis apo kjo shoqëri ndikon në mua, edhe ti ndikon në dikë tjetër. Ne vazhdimisht jemi në një ndërveprim, interakcion. Dashur vëllezër dhe motra, dhe dashur dëgjues të Radio Marisë e Kosovës, në ne ekzistojnë pra tri nivele të egocentrizmit. Niveli i parë është ai në ndjenjat e barkut. Ky nivel funksionon si pas principit të shumëzohet knaqësia dhe të shmanget pa knaqësia. Super egocentriku është dikush që fokusohet, do me thënë, mendon vetëm në rritjen e knaqësis në asgjë tjetër. Do thot nuk i merë parasysh gjëra tjera,
ati i intereson vetëm qefi. Kjo është e qartë, prandaj edhe nuk po ndalemi shumë këtu. Ajo çka është interesante është egocentrizmi i ati që e shmong pak naqësin. Këta persona në shikim të parë duken se janë modest, miqësor dhe vetmohus. Kjo është ajo pengesa që në psikoterapi quhet perfekcionizëm. Dhe këtu kemi të bëjmë me, do më thënë, shmangja e paknaqësisë, perfekcionizëm. Perfekcionisti nuk është i kush që dëshiron t'i bëj gjërat mirë, por duhet të shkojmë ta shikojmë më thellë në nivelin e motivimit të këtij personi që vepron ashtu. Ai apo ajo dëshiron t'i bëj gjërat mirë në mënyrë që të tjerët të mendojnë mirë për të, për mua. Kështu, ai apo ajo qëndron bukur para të tjerëve, do të thonë imazhi është për të shumë i rëndësishëm. Në bazë të motivimit, ai apo ajo, do të thonë perfekcionisti, është dikush që kaht shkon e mban një maskë me veti, maskën e perfekcionit. Por në fakt nuk i intereson fare që gjërat të bëhen mirë. A ti i intereson vetja e vetë. Kjo është një pengesë me cilën janë duke u konfrontuar gjithnjë me shumë njerëz. Në nivelin e kokës e kemi egocentrizmin ideologjik. Mund ta shkruajmë këtu egocentrizmi ideologjik. Ideologjit vazhdimisht vinë përmes kokës. Egocentrizmi ideologjik do të ishte për shembull mendo në rend të parë për veten tënde. Kjo është një ideologji që pastaj shpërfaqet, shihet në vepra. Ose ajo që nganjëherë thuhet edhe në popull, ti duhesh njëherë ta duash veten, pastaj të tjerët. Ktu ndodh një keq kuptim në fakt. Si pas bindjes se disa psikoterapeutve njeriu ashtu kështu e do vetën. Krishti ka thënë, duaje të afërmin tënd tjetrin si vetë vetën. Që do thot kjo? Kjo nuk është egoizm, këto duhet kuptuar mirë. Kjo do thot se masa është dashuria ndaj vetë vetës, në kuptimin që nëse do tjetrin si vetë vetën, atëhere sheh tjetrin në nivel të barabartë. E kemi edhe egocentrizmin e zemrës. Në fakt, ky egocentrizëm është më i thelli dhe mund themi më i tmerrshmi. Ktu bën pjesë narcizmi. Narcizmi, fjala narcis vjen nga mitologjia greke. Narcisi, si pas mitologjis, është personi që është dashuruar në ftyrën e vetë, në pasqyrën e vetë. Zotat e kanë dëshkua të, këj kur ka shku të lumi, e ka pa ftyrën e vetë, dhe prej ati momenti është dashuru në vetë vete, dhe ka qenë një lojnë dëshkimi i zotave. Të trija, këto cilën rreth vetë vetës. Dhe kjo nuk është e shëndetshme. Njeriu mund të sillet me frikë rreth vetë vetës. Ky është perfekcionisti. Ku te ky kryesisht mbizotron frika. Ose njeriu mund të jetë i dashuruar në vetë vetën dhe të sillet rreth vetës
Ky do të ishte narcisti. Ekziston një dalem i madh midis perfeksionistit dhe narcisit. Kufiri midis njërit e tjetrit është i shkrinshëm, si thush, nuk është lehtë të identifikohet. Më së shpeshti mund të themi që një perfeksionist është më i ri dhe akoma jo i suksesshëm. Zakonisht këta nëse punojnë e punojnë, përfundojnë në atë sindromen burnout, smundja e raskapitjes apo këputjes. E nëse ka sukses, punon shumë dhe të bëhet i famshëm, dhe vjen një kohë kur fillon të besoj se gjithçka është në rregull dhe mësohet se është okay, atëherë fillon të mos sillet rreth vetvetes, se ja që nuk ka më luan në afërsi, dhe fillon të sillet rreth e rrotull vetes. I dashuruar në vetveten. Në këtë rast, nxitësi ka qenë në fakt suksesi. Kjo vardisje rreth vetvetes është ajo që i mbetet. Shumë terapeut e trajtojnë vetëm frikën. Por kjo pastaj shkon në një drejtim të gabuar, sepse njeriu është i drejtuar kah tjetri, kah një ti. Ne kemi nevojë për një ti, për të ardhur në vetvete. Kjo është ajo kryesorja. Psikologët vazhdimisht na thonë qartë se njeriu jeton në marrëdhënie. E mos të flasim për etrit shpirtëror në fushën shpirtërore. Kryesorja është që të mendoj për tjetrin. Sigmund Freud pa thënë që njeriu vjen një jetë i orientuar kah vetvetja, do me thënë në mënyrë prej narcisi. Është një tezë mjaft e guximshme. Madje ai thotë që foshnja e lindur është krejtësisht e bazuar në id. Do të thotë ajo është krejtësisht e orientuar në instinkte, është instinktive. Koka dhe zemra akoma nuk janë në përdorim. Zemra ka nevojë për kokë. Shumë njerëz që ankohen se kanë problem me zemër, në kuptimin e marrëdhënies me tjetrin, me rënjen në dashuri, në bisedë e sipërden sipërfaqes në fakt ka probleme me ndjenjat e barkut, me emocione. Dikush çuditet e ka vështirë ta pranoj, por megjithatë thot e keni të drejtë. Ne e kemi vështirë ta ndërtojmë një raport të duhur me barkun. Ky është Erosi. Ktu bën pjesë Eros, mund edhe ta shkruajmë. Ajo dashuria platonike, Erosin nuk e kërkojmë, ai ndodh. Ajo që ne e kërkojmë është agape, përkushtimi vullnetar ndaj dikujt apo ndaj diçkaje që është më e lartë se ne. Dhe këtu në fakt te zemra mund ta shkruajmë agape. Përkushtimi vullnetar ndaj dikujt apo ndaj diçkaje që është më e lartë se ne, kjo është ajo dashuria që mund të qëndroj besnike, është dashuria e zemrës. Dashuria e zemrës, jo e barkut. Shumë vetë nuk dëshirojnë t'ja pranojnë vetës, i ndrydhin emocionet e veta, dhe kjo pastaj lind një devijim në kuptimin që ja që unë duhet të kujdesim për atë vetëm e vetëm që të arrit e plotësimi i kënaqësisë së barkut. Këtu njeriu mund ta bindë vetë vetën se po bën madje mirë, madje po sakrifikohet për tjetrin. Ka persona që i ndrydhin ndjenjat e barkut duke mos e përdorur trurin për të shqyrtuar, kështu fillojnë të devijojnë. Pastaj fillon një çuditje, pse njerëzit po flasin keq për mua e kështu me radhë. Kështu fillojnë edhe thashethemet, madje dikush përfundon edhe nëpër gazeta, e i duhet të arsyetohet. Pra, ndjenjat e barkut janë praneshme,
Nëse ato nuk i shqyrtoj me kokë, ato shpërfaqen në mënyrë të fshehur dhe personi as vet nuk e di se pse po sillet ashtu, ndoshta edhe me pavedije. Fillohet me një kafe, pastaj thuhet se hajse nuk ka sherr. Mos harrojmë që barku e ka principin rritjen e kënaqësisë, qefit. Si shtregon edhe përvoja, personi që nuk i merr parasysh këto, atëherë nuk qëndron vetëm te kafja, por vazhdon edhe me gjëra tjera. Barku mund thot se sa gjë e bukur qenë ka kjo, kur e shenjë një gjëtë mirë, po nëse e pyt kokën, atëhera jo thot, po, okej, por a është kjo e arsyshme, a është kjo e dobishme? Eventualisht me vonë, vjen shprehje edhe zemra. Kjo pastaj e bën dalimin e të mirës e të skeqes, duke e kujtuar jo vetëm qefin, por edhe të mirën e tjetrit. Shifeni, zemra nuk ndalet, vetëm që unë tani vetën mirë, por e menon edhe të mirën e tjetrit. Pa, pra, nëse e pyesim zemrën, ajo e bën dalimin e të mirës e të keqes, nëse personi për shembull është i martuar, atëherë zemra ja kujton se ti je i martuar, ke fëmijë dhe është mirë të qëndrosh besnik. Pra besnikria ka të bëjë me zemrën. Nëse këto gjëra i ngatërrojmë, atëherë mund të ndodhë që të arsyetojmë principin e rritjes kënaqësisë dhe zvoglimin e pakënaqësisë. Koka ashtu kështu është fleksibile. Përvoja tregon që njeriu është në gjendje gjithçka të arsyetoj. Por kryesorja është se si vendos, si vendos personi. Pastaj shihet se sa është logjike e sa jo. Shumë njerëz mendojnë duke arsyetuar e duke thënë po, unë mendoj për tjetrin, nuk mendoj vetëm për vete, por fajtor është ai tjetri, ajo tjetra. Kjo është narcizëm, por është edhe perfekcionizëm. Si duket, meshkujt janë më shumë narcis, kurse gratë perfekcioniste. Ka shumë arsye. Te gratë janë më shumë të zhvilluara cilësit shoqërore, empatia, aftësia për të hyrë në botën emocionale, botën përgjithësi të tjetrit, edhe e çmojnë anën e grupit. Prandaj është tendenca të kenë kujdes se çka mendojnë të tjerët. Burri mashkulli ashtu kështu mendon se është i shkëlqyshëm, e kur sillet rreth e rrotull vetes, atëherë e konsideron veten edhe më të shkëlqyshëm. Gratë shikojnë pasqyrën shumë me frikë se burrat. Më me frikë. Gratë janë më shumë të preokupuara me trupin e vetë për dalim prej burrave, prandaj edhe te gratë ka më shumë pengesa lidhur me ushqimin. Gjitha këto çështje lidhen me njëra tjetrën. Por të dy të sillen rreth vetvetes. Ajo çka është më e keqja te rrotullimi rreth vetvetes, shpeshherë është ndrydhja e fajit. Ne e dim që në raportet tona, sidomos familjare, vazhdimisht kemi të bëjmë me fajin, gjithsesi fajsin. Si narcistët, ashtu edhe perfekcionistët e kanë vështirë të kërkojnë falje. Të kërkosh falje nuk mundesh prej vetvetes. Zakonisht, personi i kërkon falje një tjetëri. Të lutem më falë. E ai tjetëri thot, po të falë. Këtë madhësi nuk e kanë. Sepse të falesh për narcisin dhe perfekcionistin është vogëlsi, do më thënë, kështu ndihen të vegjel. Ilaçi është faleminderit, të lutem dhe më falë. Dashur vlezër dhe motra të dashur dëgjues, po ju japim një mundësi që nëse dikush është live, nëse është në duke na përcjellur dhe dëshiron të kyçet të jap ndonjë dëshmi apo të pyet diçka, këtë mund ta bëjmë dhe kështu e përmbyllim emisionin për sot. Elus Elbasanin, teknikun ton, që ta bëjë të ditur kontaktin, numrin kontaktues.
Të dashur dëgjues, ju mund të shkruani apo të telefononi në numrin tonë të telefonit i cili është edhe në Viber. Plus 383 49 20 59 59. Ju mirëpresim. Mirë, të dashur dëgjues, po i shfrytëzojmë këto momente gjatë kohës që ju të na telefononi apo të na shkruani në mënyrë të përmbledhur, pra folëm për temën perfeksionistët dhe narcisët. Tema jonë ka qenë të mbërthyer në vetvete. Pra, thamë që është shumë e rëndësishme të kjetë parasysh